që flas nga studio emisionit opinion si çdo tënd marr mërkur në orën 22 dhe ende në orën 21. Emisioni sot është emisioni i 9 i serisë shqiptarët në botë, një emision cilin ne kemi konceptuar për të sjellë historira, fate, eksperjenca të ndryshme nga shqiptarët larguar në 34 vitet e fundit nga Shqipëria. Disa prej tyre janë emigrantë viteve të para me gjithë vështirësitë e ikjes, janë ata që konsiderohen pionerë dhe parë të emigracionit, thash midis shumë të panjohurave, të tjerë janë të viteve më të pasme, vjen deri tek brezi i fundit i cili e ka emigrimin më të thjeshtë në kuptimin teknik, pra po e quaj të logistikës, të letrave, të dokumentave, por që pa dyshim, emigranti vjetër apo i ri emigracionin mbetet emigracion. Shumë prej tyre janë personazhe të jetë suksesshëm në vendet ku janë, të tjerë kanë një jetë normale, të gjithë ruajnë një raport me vendlindjen e tyre. Deri tani kemi zhvilluar 8 emisione, thash ky është i 9-ti, sërish kemi të njëjtin kriter. Përzgjedhja bar ka qenë një lloj shtrirje në hartën e botës, një lloj shtrirje në nga vendet prej nga shqiptarët vinë. Nuk janë vetëm shqiptarë Shqipërisë, sepse unë referova 34 viteve të emigracionit shqiptar, janë shqiptarë të Kosovës, shqiptarë të Maqedonisë, shqiptarë të Malit Zi, një pjesë e cilëve kanë emigruar edhe më parë. Në emisionin e kaluar një shqiptar i Kosovës kishte emigruar në Kairo në vitin 1975. Pra thuaj se po da vinisësh nga sot, thuaj se 50 vjet nga sot. Ndërkohë, sigurisht se ka emigrant që janë larguar vetëm 2 vitet e fundit. Thash edhe njëherë, janë fate dhe histori njerëzore nga më të çuditshme dhe emigracioni prodhon shpeshherë histori që ngjajnë si histori filmash, por pjesa më e madhe e tyre, pothuajse 90% e tyre që ne kemi intervistuar kanë një raport shumë mirë me vendlindjen, madje një pjesë e tyre shohin edhe mundësinë e rikthimit. Sot do jemi sërish në një hartë të madhe të botës të shtrirë. Unë po mundohem ta bëj prezantimin me hartë edhe njëherë, pra do të jemi duke nisur nga pjesa e perëndimit me flutura Mazreku në Kanada, por ndërkohë renditja pasaj një intervistë do të jetë me bazë të time zones kryesisht për të favorizuar zonat e lindjes largët cilat kanë orë tjetër. Flutura Mazreku në Kanada, në Ottawa të Kanadas, Lulzim Voca në Helsinki të Finlandës, Ida Kokoshari në Gjenevë të Zvicrës, Enjan Fejzaj në Larnaka të Qipros, Almir Gjakolari në Iran, në Teheran të Iranit, Teo Strakosha në Neom të Arabisë Saudite, një prej qyteteve ndoshta më atraktiv të botës, një prej zonave më atraktive të botës sot, sepse konsiderohet zona e të ardhmes, Valentin Mark Bukaj në Australi, në Adelaide, Arbor Vula në Zeland në Re, në Auckland, dhe për para tyre Oriola Dalipaj në Kin, në Pekin. Pra është kjo harta e botës me 9 të ftuar sot për të bërë një prezantim të shkurtër të gjithë secilit para se të kaloj në intervistat. Flutura Mazreku pra është në Kanada, është këshilltare në qeveri, Almir Gjakolari është gazetar në Iran, Ida Kokoshari është prodhuese parfumesh dhe një udhëtare e botës, Oriola Dalipa është menaxhere në një kompani që ka një linjë baresh dhe restorantesh në Kin, Enjan Fejzaj është distributor ushqimesh për kafshët në Larnaka të Qipros, Valentin Mark Vukaj është muzikant, është ish pjesëtar i djemve të detit, Lulzim Voca në Finlandë është sipërmarrës dhe ish kandidat për deputet në parlamentin e atjeshëm, Arbër Vula në Zeland në Re në Oakland është punonjës banke, dhe Teo Strakosha në Arabin Saudit, thash në Neom është menager barin atë të famshëm Smart City. Tani, unë do të bëj një prezentimi, kam të 9 të ftuarit, do të them mirëmbrëma gjithë secilit nga ju, për arsye nuk identifikoj dot në ekranin e vogël. Mirëmbrëma Flutura Mazreku nga Kanadaja. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Almir nga Irani. Mirëmbrëma Blendi. Mirëmbrëma Ida Kokoshari nga Gjeneva, pra në Gjenevë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Oriola Dalipaj në Kinë. Mirëmbrëma. Oriola, do të dyrohesh se ti e ke orarin më të keq, kam përshtypje, një në orë të vonat natës, do qëndrosh pak sot, do ta kesh parasysh. Vazhdoj me Enjan Fejzaj në Larnaka, mirëmbrëma Enjan. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Me Valentin Mark Vukaj në Adelaide, mirëmbrëma Valentin. Mirëmbrëma Blendi. Mirëmbrëma Lulzim Voca në Helsinki. Mirëmbrëma Arbër Vula në Auckland. Mirëmbrëma Blendi, mirëmëngjesi. Ua, mirëmëngjesi, Arova, aty është mëngjes tani. Dhe mirëmbrëma Teo Strakosha, edhe pse do këtë kalu diçka, duhet jetë rreth mesnatës tani, apo jo? Jo, është akoma ora 10 në fakt, kështu që
Mirëmbrëma, kemi akoma kohë. Kemi akoma kohë. Atëherë janë të gjithë ftuarit e sotëm, rradha që do ndjekim tani, do të nisim me Oriola Dalipaj në Kin, thash, është lindja e largët dhe është ndoshta pjesa me fashën orare më distante nga ne. Oriola, mirëmbrëma, nga cila zonë e Shqipërisë je? Blendi, mirëmbrëma, përshëndetje. Unë me origjinë jam përmetare, por ne jemi shpërngulur shumë shpejt në Vlorë. Po. Kështu që jam rritur në Vlorë. Nga Përmeti, e lindur e rritur në Vlorë që punon në Pekin, po si u gjendën në Pekin? Ne në fakt jemi takuar bashkë rastisht në Vietnam. Au, jemi takuar në Vietnam, gjatë vizitës si kishë, po, kur isha në Vietnam. Po si dole në Kin? Kam lëvizur në 2011-ën. Po? Kam qenë ato programet atyre, jo me shkëmbim kulturor, jo viza për një periud caktuar kohore pune. Dhe ishte thjesht integroj, më bëri përshtypje që doja të shkoja në Itali, në atë periud për studime, por thash, okej, të jo Kinën është diçka komplet. Pra, u nisë për Itali dhe përfundove në Kinë? Po, hajde, çfarë nisi, hajde. Po, edhe? Dhe në atë periud kohë, mbaj mend që kam nisur realisht do gjë me shaka. Thash, okej, në regull, kush do vjerë dhe në Kinë, thjesht bëj provë. Dhe prindërve u kam thënë, diku tek një muaj për para se të nisë që ku ka marrë vizën. Po. Dhe neve përdorim të më shpesh të si shpreje, që themi ku do vesh do vete në Kinë. Po, po, bjeri nga Kina e quajmë gjënë më të largët mundshme, ata kemi limitin e largësis, Kinën e. Edhe ti unisa vërtet për Kinë. Po, unisa vërtet në Kinë, ka ishën eksperiencë shumë e çuditshme. Po në qarë vëndit Kinës shkove në fillim, në cilin qytet? Në Pekin kam ardhur që në fillim, që prej fillimit. Pra që në fillim shkove në Pekin, me qëfar umore në fillim kër shkove në Kin? Atëre, fillimi, neve ka qënë një të tip kompanije, mund të përshkojme pak tjallë, që ofronte punë në përkopshte për të punuar me fëmijët. A, pra fillove të punoje me fëmijët. Ti të besoj duhet ishe mirë me anglishten, se Kina më shumë nevoj për anglishten, ka se përshdo gjë tjetër. Sakt. Dhe të them të vërtetën, atë periud paguaj goxha mirë. Pse ta kanë ulur rrogën tani? Jo, unë kam ndryruar komplet profesionin. Ajo ka qenë pjesa e parë katapulti për të ardhur në Kinë për të qëndruar këtu normalisht, sepse më duhej një punë. Oriola, po si ishte impakti i parë nga Vlora në Kinë? Nga Vlora në Pekin? Të them të drejtën, dita parë ka qenë, për mua ka qenë tmerr, sepse kur kam, sa po kam bëritur në Pekin, unë mendoja se ishte mjegull, por në fakt ka qenë smog. Dhe nuk shikoje dot asnjë gjë gjatë rrugës, dhe nga aeroporti dhe shtëpia ku na kanë çuar, ka qenë diku tek 1 orë gjysmë, 2 orë me makinë, dhe ata nuk flisin asnjë fjalë, kanë folur asnjë fjalë në atë periudhë. Dhe o thash, okej, iku vesh kanë. Po edhe? Edhe ti the të kthehem prapë mbrapsht në Vlorë. Jo, unë thash nuk më kthejnë më, thash më lanë këtu, më mbajtën këtu. Edhe ngelen sa kohë qëndrove në Pekin? Pastaj kam qëndruar që nga 2011-a deri në 2019-ën, pastaj kam lëvizur një vit në Indonezi, një vit jam këtu në Shqipëri dhe një vit në Vietnam. Dhe kam 7-8 muaj që jam këtu përsëri në Pekin. Pra ke jetuar edhe në Indonezi, edhe në Vietnam. Në Indonezi në cilën pjesë? Në Vietnam me mbajmën që ke qenë Saigon. Po në Indonezi? Po, kam jetuar në Bali, në ishë. Va, pas ke shku për pushime, mos tu i kam jetuar një vit atje si kur ke shkuar për punë. Se në Bali s'besoj se ke pas në i punë tjetër. Jo, në fakt unë ngella nga pjesa e Covidit, po stoja në fakt. Ajo është... është si ajo që e le gjithmonë orarin e avionit kur do të rrish dhe i ndit më shumë, thua më la. Që që edhe ti thua që më la pandemia dhe pas këndejt një vit në Bali. Po, me se meresh aktualisht në Kinë? Me se meresh aktualisht? Tu më thot që je menagjere restoranti tani. Qëfar bënë konkretisht? Është një kompani që ka disa bar restorante. Ka dikut e kret 20 vite në tret? Po? Është më tepër me ushqim perëndimor.
Po. Them të drejtën dhe klientela më së shumti është e huaj, nuk është kineze. Atëherë menaxhim stafi të barit, të restorantit, inventari në fund, trajnime, gjatë gjithë kohës mbledhjes, sepse Kina i adhuron mbledhjet. Po e di, nuk kam parë vend tjetër që të bënda aq shumë mbledhje. Betar. Po vetëm do të thënë mund të bësh edhe 10 orë mbledhje ditën. Ka shumë ka ndryshuar Kina se kur kam qenë herën e parë mbaj mend që europianët përshëndeteshin rrugë me njëri tjetrin. Aq të rrallë ishin. Po, të them të vërtetën edhe pse duket shumë e paarritshme. Po. Kur kam ardhur në fillim më tentonin të më preknin. Sidomos pjesën e qerpikëve, domethënë hundën. Aqë rrallë duke, imagjino unë që kam qenë 10 vjet para teje herën e parë se çfarë ndryshimi kishte në raport me... Unë habitem që është të kalën të tehesh. Jo, s'kishin nëjë problem, më lanë me shumë knajsi, atje zbulova një gjë, që kur të doja të yja në vënde që s'lejoj, thosha delegacion, dhe hape qdo derë. As njëris më pyet i jesi e delegacion, qa delegacioni, por hapë një qdo derë, mi afton të ju thoshe delegacion. Sepse i maj dhe shumë të mirëqyna, në fakt po kanë ndryshuar shumë, nuk janë ashtë, janë mësuar, do thosha, me të huajt shumë, sepse ka pasur jashtëzakonisht shumë të huajt që pini në kimbitet e fundit, dhe nuk u bënë përshtypje. Oriola, praktikisht ka ardhur dhe një vit në Shqipëri e rikthyer prap në Vietnam dhe më pas në Kinë, në Shqipëri, e mendon këthimin? Unë e provova. Edhe së të doli gjë? Në të vërtetë. Po, për shumë arsye, për shumë arsye. Ndoshta sepse kam ikur goxha e vogël, sepse ne me prindit kemi jetuar dhe në Greqi disa vite. Po? Dhe thjesht, ka shumë për mua personalisht, ka shumë pak e vështirë të përshtatesha me shumë gjëra. Dhe një nga ato ka shumë puna, mënyra të punuarit, metoda e punës, më përshtatesha. Pa u futën në detajet të kulturës. Jo, s'po i futën në detajet e kulturës, po do më thënë ti u ambientove në Kinë dhe s'ambientohesh do të Shqipëri. Nuk është e shof jetën ti me këtu, absolutisht. Por asë në Shqipëri nuk mund të them që kam bërë një plan që nuk do këthejmë më, apo do këthejmë. Ti eshtë me ndoj për momentin, po gjendem shumë mirë tu, më ndihmon me karjerën time, më ndihmon me pjesën e pagesës. Në Shqipëri nuk i kam këto komoditete. Dhe një pyetje, dhe pyetja e fundit fakt, çfarë të mungon nga Shqipëria? Njerëzit. Njerëzit? Mami, po njerëzit edhe mbi gjitha, deti. Dhe mali, njerëzit. Dhe si mund të lësha të deti, isha këtë javë, laeshe në det, në Mars edhe kishe qef, ishte 18 grad deti. Vetëm, Oriola, ka komunitet të madhë shqiptarë në Pekin? Për momentin po. Krasuar me ku ka martur në fillim është rritur ndjeshëm. Po tani ka ndryshuar, ka më shumë, a? Po, shumë. Nga vinë, nga gjitha zonat e Shqipëris? Nga të gjitha zonat e Shqipëris, do thosha, nuk se ka ndo një... Pasaj, neve të shqiptarë, si komunitet jemi që kur vjen dikush, mundohemi të marim dhe njerës të tjenë me vete, kupton, vetëm... Unë ka marrë kushturirin, vlaj, nusën e kushturirin. E jo, pa tjetra, të e di pasa e filon, po. Para të sa kosh, para rrëth 25 vjetësh, kam qënë në Argentinë, ku në ambasad ishin disa nga një fshati Shqipërisë, si ishin emigruar në Peru dhe kështë marrë gjithë fshatin me vete. E kështë marrë gjithë fshatin se nuk emigron dhe do të pa fshatin. Oriola, të falenderoj, të ludem nëse mund të qëndrosh edhe gjatë intervjistëve tjera. Kisha Oriola Dalipu. Kisha Oriola Dalipaj nga Pekini, pra thuaj se 10 vjet i bëhen në Kinë, tani 9 vjet në Kinë, 1 vit në Indonezi, 1 vit në Bali e ka thyrë me 1 vit në Shqipëri. Ne do kalojmë tani më shumë për një kuriozitet, se do kalojmë atë Ida në Zvicër, do kalojmë më pas tek Teo Strakosha, bëhet fjalë për një prej risive më të mëdha të globit, aktualisht qytetin Neomit ose ai qyteti smart, linear, që quhet Arabia Saudite është duke bërë një revolucion të plot, të transitimit saj nga një shoqëri pak më e mbyllur dhe konservative në një shoqëri të hapur që po mundohet të imitoj vendet e tjera të gjirit ose ti kaloj ata. Nuk i mungojnë të ardhurat, janë miliarda dhe miliarda të investuara. Në fakt, ky është një kuriozitet. Teo, sa kohë ke në Arabinë Saudite? Unë në Arabinë Saudite, 2024 praktikisht është viti i tretë që jam në Arabinë Saudite.
Normalisht kam ardhur dhe kam shkuar sepse në Arabinë Saudite është e vështirë të krijosh jetesë. Praktikisht atje shkohet nëpërmjet sponsorit, në këtë rast kompania dhe ajo leja e qëndrimit apo viza zgjat gjithmonë aq sa ke kontratën. Dhe detyrimisht duhet të kthehesh, edhe nëse duhet ta rinovosh atë, duhet të kthehesh që të bësh të njëjtën procedurë prap. Teo, nga cila pjesë e Shqipërisë vjen? Me sa shoh je nipi i Petromarkos, stërnipi i Petromarkos apo jo? Un vlonjat, lindur në Korfuz, po dashurinë me Bregun e kam të madhe. Llogarit çfarë kombinimi, vlonjat, lindur në Korfuz me dashuri për Bregun, ndërkohë që skeda jote më thotë që ke jetuar dhe në Xhedah dhe në Alula, që është edhe ajo një nga kuriozitetet e mëdha. Përpara Arabisë Saudite, ku ke jetuar? Unë përpara Arabisë Saudite në Shqipëri, jetën time kam bërë në Shqipëri, jam rritur në Vlorë derisa mbarova gjimnazin, më pas shkova në Tiranë për të kryer universitetin. Kisha atë dashurinë për informatikën, e kam akoma dhe prandaj universitetin e bëra për informatikë. Po? Mirë po, ajo të qenurit vlonjat afër detit, afër shërbimeve turistike gjithkohës më bëri që të ndjek dhe një kurs profesional për pjesën e menaxhimit barit. Atë e kryova në Tiranë, edhe që prej aty momenti praktikisht jam dashuruar me turizmin më shumë se sa me informatikën. Çfarë po ndodh me Neomin dhe me zonën rreth e rrotull? Se praktikisht zona Alulës është edhe ajo rreth e rrotull ku po ndërtohet Neomi apo jo? Po, Alula është pak më në jug, është një zonë pak më e mbyllur, madje do thosha është një zonë shumë rurale që nuk ka as infrastruktur. Në momentin që ne shkuam në fillim nuk ishte infrastruktur, ishte infrastruktur që po ndërtoj. Në Neom gjithashtu praktikisht ka qenë shkretëtir, nuk ka pasur edhe njerëz që jetonin, sidomos dhe afër zonës bregdetare, nuk ka pasur qytetërim. Dhe është diçka që po ndërtohet totalisht nga e para. Po aty po ndërtohet një prej zonave më moderne dhe më po e quaj smart të globit. Të gjitha kompanitë më të mëdha të arkitekturës të botës, të gjitha firmat hoteliere më të mëdha të botës janë përqendruar në atë zonë. Çfarë po ndodh? Çfarë po ndërtohet? Aktualisht çfarë ka? Ka hotele aktualisht? Aktualisht po, ka hotele. Marriott ka diku te 4 hotele që po fillojnë të operojnë tani. Ata po fokusohen më shumë tek zona e detit, e daljes në det, sepse qyteti linear po e ka daljen në detin e kuq. Normalisht qyteti linear do shumë kohë që të mbaroj, të ndërtohet. Po ndërtohet, ëh? Po ndërtohet. Po ndërtohet, ka filluar. Dhe ata tani janë fokusuar të paktën të hapin pjesën e daljes në det, që është një grup i madh ishujsh dhe tre kryesorët janë Oxagon, Trojena dhe Sindala. Momentalisht unë punoj në Sindala, që është ishulli i parë që do hapet. Është ishulli që do hapet në shtator, supozohet që të jetë qendra më e madhe ndërkombëtare për pjesën e jahtingut. Pra, në Arabinë Saudite. Presin, ata presin që të gjithë turistat që shkojnë me jacht dhe udhtojnë në detin Mesdhe të kalojnë në pjesën e detit të kuq dhe të jetë ai destinacion po ashtu. Teo, për shkak të afërsisë normalisht. Ku është më i bukur deti, në zonën e Neomit apo në Dërmi? Dërmiu, unë nuk kam parë si Dërmiu, unë kam qenë dhe në Itali, e kam bërë Italinë me makinë edhe me këmbë, të gjithën nga veriu deri në jug. Po nuk ka si Dërmiu. Aktualisht me se merresh aty? Më konkretisht. Aktualisht unë punoj për një kompani libaneze, ata kanë 4 restorante në ishull me brend ndërkombëtar. Pra ata kanë marrë licencën për të vendosur këto brende ndërkombëtare në ishull dhe jam menaxheri të 4 barve praktikisht, sepse këtu stafi funksionon i gjithi për një. Pra janë diku te 2500 veta staf në ishull dhe të gjithë ndërohen nëpërmjet në kompani të tjera, në janë zona kryesisht të huaj apo saudit? Vetëm të huaj. Arabia Saudite nuk ka eksperiencë në turizëm. Arabia Saudite ajo që po bën për vizionin 2030, po merë, po themi, gjithë trurin e Europës në hoteleri, pra po themi italianët, spanjollët, grekët, duke paguar shumë të larta se sa në vendet prej nga ata vinë, besoj?
exact, sepse po. Normalisht duhet të ketë një farë tërheqje për ata që punojnë në Europë dhe janë profesionistë shumë të lartë për të ardhur në Arabi Saudite. Por nuk është vetëm kjo, është dhe fakti që projekti është vërtet shumë interesant. Edhe është diçka që është totalisht e re, edhe në mënyrën e të punuarit, edhe në mënyrën e të organizuarit. Njëri prej arkitektëve më të mëdhenj të globit thoshte nëse qyteti linear i Naomit do funksionojë, stili i jetuarit në botë në 100 vitet e ardhme do të ndryshojë në mënyrë drastike, tërësore. Domethënë do ketë më qytete ti koncepti që ne kemi prej 2000 vjetësh, po do kthehet në sistemin e këtyre qyteteve. Domethënë gjurmët e Naomit duken sikur po funksionon. Po funksionon. Tani duket sikur po funksionon. Domethënë një ditë ti shef shkretë të tjerë, ditën tjetër ti shef diçka që është ngritur. Numri i njerëzve që punojnë në këtë zonë është jashtëzakonisht i lartë. Teo, ke vendosur të kthesh në Shqipëri apo e ke detyrueshme se Arabia Saudite nuk mund të jesh në qëndrim përhershëm? Jo, në Arabi Saudite absolutisht nuk mund të jem në qëndrim të përhershëm, sepse edhe pse ata po hapen për turizmin, ata janë një vend i mbyllur në vlera dhe në kulturën e tyre. Dhe normalisht të bëhesh arab është pothuajse pamundur. A ka komunitet shqiptar aty? Ka, por nuk janë komunitete të përqendruara, sepse siç të thash më parë, duke qenë sepse kontrata e punës funksionon me sponsor, akomodimi, ushqimi dhe çdo gjë që të ofrohet nga kompania, kështu që normalisht nuk është se shqiptarët mund të krijojnë një komunitet. Po, është e vështirë edhe ka. Megjithëse shqiptar ka të shpërndarë në këto zona të ka të shpërndarë, edhe në Neom tani, sidomos tek zona e ndërtimit, ka kompani ndërtimi që kanë punësuar shumë shqiptar. Ka shumë shqiptar të punësuar që po punojnë Neom për momentin. Po. Dhe pyetja fundit, çfarë të mungon më shumë në Shqipëri? Familja normalisht, por që ka mundësi t'i shoh her pas here. Unë tani jam pak i shpërndar, me thënë të drejtën, sepse jam po e ndaj jetën time në tre kontinente për arsye sepse herën e parë në Arabi, kur shkova, po, takova dhe njoha dashurin time të jetës, që nuk është shqiptare, nuk është arabe, po është nga Ekuadori, është komplet kontinent tjetër. Mos më thuaj që shkon dhe në Ekuador tani për pushime. Akoma, por planifikojmë bashkë me bashkëshorten që të shkojmë sa po të mbarojmë këtë kontratë, pa tjetër që ishujt Galapagos janë të parët në listë. Edhe atje kemi një komunitet në Ekuador. Atë e kemi, po ata si njof. E kemi dhe atje i komunitet, gjithmesi për ta pasur gjendje. Atëre, urime shumë edhe për dashurin që ke gjetur dhe për fejesën. Teo, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Kisha Teo Strakoshën nga Arabia Saudite, Neomi, një prej destinacioneve më kurioze, më të ralla dhe nëse mund quhet next i botës, pra që pritet ndodhë, askush nuk e di tamam çfarë do jetë. Është një prej eksperimenteve më të ralla botërore sot, arkitektonike, turistike, të zhvillimit urban, po do të shohim çfarë do jetë. Ndërkohë do kaloj tek Ida Kokoshari në Gjenevë të Zvicrës. Ida, mirëmbrëma një herë edhe një herë. Mirëmbrëma, përshëndetje. Prodhuese parfumesh. Më dëgjoni? Po jo, dëgjoj shumë mirë. Prodhuese parfumesh thot, po si e nisi, si dolën në Zvicër, nga cila pjesë e Shqipërisë je? Jam nga Durrësi. Nga Durrësi. Jam jashtë shtetit po thuaj se 27 vjet. Dhe para se të vija në Zvicër kam jetuar në Luksemburg 4 vjet. A ke jetuar përpara 27 vjet e larguar nga Shqipëria? Po si ike nga Shqipëria? Çfarë thanash? Në 97-ën me anije dhe pikërisht anije me shumë rrezik sepse ishte një anije mbeturim player, si më themi, ishte jashtë funksioni, nuk ishte as motor, as diçka. Na ka marrë një anije tjetër që na ka tërhequr deri në Itali. Atë natë faktikisht ka përmbysur dhe një anije. Domethënë, ju pas keni qenë si barka e Noës, ku t'ju çonin dallgë, domethënë, nuk kishin. Po, edhe ka shumë, po. Edhe fati jon ishte se policia italiane na mori ngarkim shumë shpejt dhe nuk i la njerëzit që të mbyten ose të... Ida, sa kohë ju mori udhëtimi nga Durrësi deri në Itali? Më shumë se 24 orë, sepse nga që ishte një anije tërhequr, kushtet meteorologjike ishin thash të mira, edhe ato udhtonin pa drita që mos kapen nga policia, dhe më thonë, mori shumë, më shumë se 24 orë.
Nga dushti në Itali. Dhe mbritët të gjithë gjallë, nuk patët incidente rrugës? Jo, vetëm një person ka ikur me helikopter, që ishte një grua shtazane që nuk ndjesh me dërtend mirë. Nuk... Dhe u vendose fillimisht në Itali... Pastaj, prej Italisë shkove në Luksemburg? Po, kërkova azil politik atje, kam ndetur, kam jetuar 7 vjetë, ku kam gjetur edhe bashkëshortin tim që është francez. Po. Dhe pastaj u shkëmbullëm këtu në Zvicër, në Gjenevë. U shvendosë në Gjenevë, sa vite ke që jetuar në Gjenevë? Gjenevë 20 vite. 20 vite në Gjenevë, ndërkohë në skedën tënde më thotë që me një çantë shpine ke udhëtuar gjithë botën. A mund të më thuash si është kjo histori? Gjithë botën jo, po një pjesë të botës. Unë kam punuar në Kombet e Bashkuara ja 7 vjetë, kur erdha këtu në Zvicër, po? Më përkasisht për UNICEF-in. Dhe mbas 7 vjetës, kisha dëshirë me të vërtet të shijoja më tepër udhëtimin dhe të shikoja kulturat tjera, sepse ne si shqiptari kemi qenë të privuar, nuk kemi pas këto hapjen e kufirë që mund të shkonim, kultonim lirshëm. Do me thënë, me burin ti dhe me dy djemë të minë që ishën të vejgjër, kemi marë çanta shpine, kemi shkuar... Bashk me djemë me vete? Po, më i vogli ka qenë 2 vjeqarë. Je për të përgëzuar. Me fëmijën 2 vjeç dhe ku shkuat fillimisht, ku ishte ndalesa parë? Ne do shkoshim direkt në Azi, po ishte përmbytja me nga qëran shumë shia në atë vit, në 2012-ën. Ka qenë një përmbytje madhe dhe ne atëre e bom udhëtimin në Balkan, në Europë edhe në Balkan. Dhe në Azi u nisëm i qikë më me vënes nga shtatori dhe aty kemi udhëtuar për 7 muaj. Gjithë udhëtimin aziati një vit, po 7 muaj i kemi bërë në Azi, edhe ndalja e parë ka qenë Singapur, ku kemi ndjetur 2 javë, pastaj kemi bërë Malajzi nga mjugu deri në veriu, kaluam në Tajland, nga Tajlanda kemi shkuar një udhëtim 24 orë me anije në lumin për me shkuar në Laos, nga veriu Laos, në lumin e Mekongut. Mekongu, eksakt. Edhe nga Veriu, kemi shkuar në jugë të Laosit, u këthujem sërisht në Tajland, se Tajland është e madhe, dhe u këthujem nga anat e perëndimit, për të vizituar gjitha të tempujt. Po, zonë Chiang Mai të poshtë, po. Chiang Mai ishte pare se të shkoshim në Laos, ishte me fjallë që zonë e Veriu. Êshtë në Veri të Tajlandës, po. Po, pastaj kur nga Laosi, zbritëm nga ana tjetër me fjalë e Tajlandës, në përëndi, ma afër Kambodgjës. Dhe pastaj shkuam në Kambodgja. Po. Nga Kambodgja pastaj kemi shkuar në Indonezi. E pikërisht aty në Bali kemi një turistik më shumë, sepse ishte me dëvërtet një ishës shumë i mirë. Edhe ti me Bali në paske, kur themun që në Bali rjetë për qef pastaj. Po, ishte i bukur kjo udhëtim? E keni shijuar? Shumë. Kemi mësuar shumë nga kjo udhëtim, sepse mujtë e para kemi qenë më tepër si turist, donin të vizitonim çdo gjë. Edhe ishim në një ritëm akoma shumë të frenetik, shumë fast, të shpejt. Po. Mas 3 muajsh, filluam edhe duke marrë më shumë pjesë në bisedat me vëndasin, me banuasit, edhe bënim një udhëtim më të thjesht, jo me duke parë librat e turistike që në thotë duhet shkoj në këtë vënd, në këtë vënd. Fillova një ritëm më të lehtë, më të... Po, po, më të nga dalëshëm, po. Më të nga dalëshëm, dhe kjo në dha një paqe në vetën tonë të brëndshme, dhe fillova me të vërtet ashionim udhëtimin në një mënyrë me thënë më tepër në koneksion me kulturën, më tepër në koneksion me njerëzit edhe më të thjeshtë si udhëtim. Ida, aktualisht thot që më thonë që meresh me parfume. Qëfar parfume është prodhon? Dhe si u lidhe me këtë profesion? Pikërisht, më basë udhëtimit tim doja të kisha një projekt
timin, do të thënë isha independente dhe kam krijuar kompaninë time në 2012 në Gjenevë. Po. Kompania ime është specializuar në krijimin e parfumeve të ambientit për markat e luksit, për hotelet e luksit, për ambiente. A ti prodhon për të tretët, do më thënë, jo drejt për drejt, prodhon me porosi për kompanit që i përdorin këto? Po, ne prodhojmë, krijojmë parfumin, i prodhojmë, edhe kemi dhe gjitha ato aparatet që janë profesionale për shpërndarjen e parfumit. Për shumë, kur hynë në një hotel që ka një aromë të mirë, këtu për shumë, në hotelit e luksit, ajo aroma është studiuar, është krimi, është bërë duke marrë shumë në... Identitetin e hotelit. Identitetin e hotelit, shtu edhe vlerat e markës të hotelit. Mbas 27 vjetësh që e larguar nga Shqipëria, kthehesh shpesh në Shqipëri? Jam kthyer jo vaj shpesh, po tani kam qenë u kthyva sepse ideja ime është që të krijoj edhe këtë biznes në Shqipëri. Dua që të konektohem me vendin tim edhe unë. Edhe dëshira ime është ëndra ime që të krijoj identitetin e Shqipërisë në parfum. Një identitet, një parfum që të shpërndahet në vendet që janë turistike, që të identifikojmë Shqipërinë, mund tjetë aeroporti, mund tjetë institucione të shtetit. Ida, ka ndryshuar Shqipëria nga kthimet e fundit? Po, ka ndryshuar dhe shoh që ka ndryshuar, për mua ka ndryshuar këto vitet e fundit më mirë, do të them këto 5 vitet e fundit, sepse kur kam ardhur fillim me bashortin tim francez, faktikisht e kisha shumë stres sepse më dukesh vendi im i shkatruar, nuk shkonte në drejtimin e mirë. Në fillim filluan të prenin pemën dhe ndërtonin çdo gjë me beton, të betononin sidomos qytetin tim Durrës. Më ka ardhur shumë keq që u ka çfiguruar, nuk është si Durrësi më përpara, po shoh që tani po mbjellin akoma gjelbërim pemët sepse është e rëndësishme. Jo vetëm të betonojmë, nuk duhet ta mbajmë këtë bukurinë në vendin tonë, jo ta shfigurojmë. Pra, që nga ania e të requr për dalë në Itali, tani jetë ëndra për të kthyer për të krijuar një parfum që të ketë identitetin e Shqipërisë. Po. Shumë faleminderit atëherë, kisha Ida Kokosharin nga Gjeneva e Zvicrës. Faleminderit Ida. Faleminderit ju. Atëherë do të kaloj, pra nga Ida do të kaloj tek Valentin Markbukaj në Adelaide. Valentin, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Mirëmëngjes këtu faktikisht. Pa, e mirëmëngjes, arrova aty është mirëmëngjes. Ti ke qenë ju keni qenë këngëtar me Djemtë e Dedit, po si dole në Adelaide? Jo, këngëtari ka qenë Genti, që kanë. Fal, po ka qenë Genti, si kompozitori. Po. Kompozitori, tastieristi i Djemtë e Dedit. Si dole në Adelaide? Faktikisht unë kam qenë në Austri, duke studiu kompozicion në 2007 në kam ikë aty dhe në vitin 2000 erdhi motra me gjithë burrin e saj në Vienë dhe më ka bënë një 2 muaj politik për të ardhur në Adelaide në Australi. Se motra jetonte në Adelaide, ëh? Jetonte në Adelaide në atë kohë. Kurse mu dukte si një planet tjetër në atë kohë, edhe jo, që do vinë në Australi, që do bëjë atje... Në fakt është nga vëndet më të mira në botë ku mund të rishë. Po, dhe ja doli, mas 2 mujsh më bindi të visi vizitor fillimisht, dhe me njiti, herën e parë që erdha më pëlqej klima, më pëlqej njerëzit, më pëlqej kultura, më pëlqej çdo gjë. Dhe here I am, 24 vjetë më vonë prapë në Australi. 24 vjetë këtë anë që rri në Australi, e? 24 vjetë po më bëhen. Me se e marë, Valentin, gjatë saj kohë? Unë jam producent muziket, pra music producer, si që thënë këtu, dhe kam një studio time, recording studio, studio incizimers, po? Si themina, dhe... Full production, kam studiu ingjinerë zërë, kam studiu IT, pas e studiova dhe kompozicion në Vienë, se më do të ta bëhe dhe kam pas edhe si andër, studi e qizimi dhe kjo është biznesi që kam këtu, dhe më thëmë jam music producer. A të pys njerë si shqiptarët tipik, fiton shumë lek me këta? Se shqiptarët po së marrën dhe sa fiton nuk të quin vare. Po,
Po mirë për një shqiptar tipik sa është shumë? E, shqiptari tipik nuk e di asnjëherë sa është shumë. Di vetëm shumë, pastaj se sa, se da del nuk e llogarin. Se këtë në fakt edhe unë bëj shpesh të pyetje, çdo më thoni pasur, sa thon ky është i pasur. Çdo më thoni pasur dhe çdo më thon i zakonshëm, po asnjëherë nuk e kanë përgjigjen eksakte. Nëse se kjo ishte për ta marr Valentinin me qira $120 në orë jam. $120 në orë. Me gjithë studion tim, po. Me gjithë studion, po e the këtë i nisë gjysmën e Shqipërisë për atje. I bëre inxhinier zëri. Që do marrë prisi. A ka komunitet shqiptar aty, Valentin, në Adelaide? Jemi një komunitet i vogël, ka. Jemi një komunitet i vogël, po jemi një komunitet simpatik, do thoja. Qa bën përshtypje komuniteti jonë me nëshim me ata në Europë, do thoja, se jemi në qik me më konservativ dhe më familjar, do thoja. Po, në që kuptim më konservativ? Kuti, ndoshta kur vim nga Europa, do thoja, jemi të prafambetër. Po, jo se jemi të prafambetër, mos më keq kuptoj, por nuk e di... Po, ku e shifnim prafambetjen, në cilat detaje? E shohim prafambetjen në jo modernizim, ose si themi jo në ekstravagancë, you know? Ja, po, nuk e di, është një komunitet që ka prioritet familjen, do thoja. Janë shumë familjarë në Australi. Ndoshta në ndryshim me vendet në Europë. A je kthyer në Shqipëri këto kohë shpesh? Kohët e funit gjithnjë më shumë, Bledi. Jam edhe duke bërë disa projekte dhe me Djemë të Detit. Unë kam bërë dhe solo, por edhe me Djemë të Detit. Kemi release vjetë një videoklip kohë pa ty. Para një mujtë kam qenë në Shqipëri. Kemi release dhe një videoklip tjetër dhe gjithnjë më shumë janë duke u këthyrë. Do më dhe në janë tërheqja e rënjëve është e fort, për deri sa ke filluar të thesh gjithmonë më shpesh. Absolutisht dhe së fundit, gjëja më bukur është që kërë fmitës unë kam dy djemë, kërë kanë marrë vërë se ato mund kënë pashaporë shqiptare, të betohem ajo ka qenë momenti më lumëtur në jetën e tyne, po të shikojë dhe me thonë kërcenin, unë mund të jem shqiptarë, po, në tavan dhe me thonë. Edhe ju amore, ju anëzore pashaportat shqiptare, apo jo? Në këtë verë do visë, se do shkojë dhe për të shohë dhe kampionat e Europian dhe do bëhen shqiptarë. Ato janë shqiptarë, po... Ti po vjen dhe për komtaren, do me thënë. Edhe për support. Pa tjetër. Qëfar të mungon më shumë nga Shqipëria në Adelaide? Po qdo gjë, më burë. Po qdo gjë, edhe andra që isho, nuk isho sikur... Nuk isho se... Isho me problemet me punë këtu në Australi, po edhe andra që isho duke ndollur në Shqipëri. Unë e kam marrë injekshën, unë kam qenë 22 vjeç, unë kam vitë nga Shqipëria. Andrat i shep në Shqipëri, a? Po, edhe andrat, dhe me thonë një ma që... Gjdo gjamë mungën, gjdo gjamë, njerëzit, po edhe rrugët, po humori, ushqimet, plajët, unë jam rritë në lejshë. Po, e di... Gjdo gjamë mungën, e Shqipëria. Po, lejshat ka ndryshu, ta është një e këthyër së punëmi? Ka ndryshu, por kemi ndryshu të dy, edhe lejsh Në drejtimet kunder, da. Ashtë, po, se po mbanë gati 29 vjetë që kam lënë Shqipërinë, se gati 4-5 vjetë kam jetu dhe në Austrinë, në Gjermani, para se të vijë në Australi, kështë që është një kohë gjatë. Në bas 29 vjetë, është thua që ke bashkë, pytja fundit, që ke bashkëpunime me Shqipërinë, atë shko në njerë në mënd të këthesh dhe të vendosë Shqipëri? Të them drejtën, është ai mendimi që sa herë që e mendoj, më bënd të ndihë mirë, hava si një di do këthejmë në Shqipëri. Pa tjetër që më shkonë nërmën. A do këthejmë, as do këthejmë, nuk e di, po pa tjetër. Po është, ne Shqiptarë të themi të mbanë me një loj gajereti ajo ideja që je... Absolutisht. Që mund të këthejsh? Absolutisht, edhe mund të këthejmë, se jo. Shqipëria po bëhet gjithë një më bukur. Shqipëria po bëhet më turistike, se di më bukura më mirë, nuk e di, po më turistike po bëhet është sigurt. Po, para se kam bëllu, në qofë se para disa vitesh, ku shkojë në Shqipëri, patë në unë, një ditë thoje, po, ku erdha, ditën tjetër thoshe, o, sa mirë bërë që erdha, gjithë një më tepër, jemi duke shku nga kjo e dyta që, o, sa mirë bërë që erdha, se... Me që më thekë të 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 bëjë dhe një pyetje tjetër, qëfar është gjëja që së të pëlqenë kur vjenë Shqipëri?
Thuo sa mirë që erdha, po këtë do doja të ishte ndryshe. Çfarë të pëlqen? Po do më thuash drejtën këtu. Pas të pëlqen. Ka shumë humje kohët. Humbin shumë kohë. Raportin me kohë nuk e kemi aq mirë, është vërtet. Po humbet koha kot. Do thonë është gjyna. Unë po më tjenë pa produktiv. Do më thonë, kjo shprejnja, qa bone, ajma kot. Ka kot, edhe kur rinë kot, nuk rinë kot. Jeto e pi i kafi, jeto e një gjoja gjë. Jeto go marrë me diçka. Po me diçka, të kuptojnë. Valentin, shumë falemderit. Knaci, knaci. Kisha Valentin Markbukajn, 29 vjet i larguar nga Shqipëria në Adelaide të Austrisë. Tani do shkoj të Almiri në Teheran të Iranit. Almiri më ka shëgjruar gjatë vizitës i unë kam pasur në Iran diku rreth 8-9 vite më parë. Almiri, mirë mbrëma dhe njerë. Mirë mbrëma, Blendi. Sa vjetë ke në Iran, Almiri? Që nga 18 vuti i 1995. Që nga 1995, 29 vjetë, që nga sa Valentini... Po, Niram, po nga cila pjesë e Shqipërisë, Almir? Po, me origjinë nga Skrapari, edhe nga mamaj, edhe nga babaj, po, shu, lindur, rritur në Tiranë. Po, si shkove në Iranë, se duket pak destinacioni vështirë, në 95 në Iranë, si unise? Është një qikë histori e gjatë, Blendi. Thuaje, thuaje, mos u shqetëso për gjatësinë. Mundohu t'i bje shkurt, po thuaje si ishte. Se nuk është vënd i zakonë që Mirani, është destinacion pak i rralë, po? I rralë është, po kur kam të gjuar që ka dhe shqiptarë në Abuja. Në Abuja, po, po, ishim tani i kishim në emision në kaluar ishim në Abuja. Ku s'ka shqiptarë, nuk ka, unë i gjeda para pak kosh në Eritrea, që është një nga vëndet bëtë bëllura, po? Ashtë historie, ardhës ti me këtu është, asë njërës të kështë mendoar që do vinë në Iran, po? Edhe? Në të treshin isha parë, edhe më vjen një shoku i mirë që sot është kryegjyshi i kryegjyshatit Betashane. Po, babamundit pas ka ardhur, po, qëfar tha babamundit? Erdhe në remat, nuk e prisje. Po. Edhe për thotë që duha një 10 student për të shkoja në Iran të shkoshti, për të shkoja dhe shumë, po t'jo në ushtari. Ti nuk e dje Iranin fare? Ushtari ishe? Po fare, po mos t'ja prisha i qefin. Po dhe? Edhe, paroj ushtria, fillova pun, isha shumë i nagjur në Shqipëri. Po? Një dit bukur vjen prapë mondi, thot, një fqik pashaportën, që do pashaportën, t'i thashu. Po t'i kësha tjetha, kemi biseduar, kësha arruar fare. Edhe? I thash nuk shkoj. Dhe jam rehat. Ta për nuk shkove atje dhe mësë hajde ma ndi e përgjusha do. A ty ma prehu shkurt. Kështu që nga frika se nuk të pranon dhe më në kërgjusha dhe i shkove në Iranti dhe ngele në Iran 30 vjetë. Po të që bektashia mund edhe... Po ti të shkoje ku të thoshte urdri. Po si ishte Irani ditën e parë që arrite? Ditën e parë që arrita, ne kemi nisur në fakt në 16 gusht të 95-ës, ishim 5 veta, dhe 81 ditë në Stambol, në datë 18 kemi arritur në Iran. Prezentimi i parë ishte që sa zbritëm nga avioni, erdi një afshin të zetë kështë në bukosën. Po edhe? Nga aty... Kaluam në aeroport, asë kontrol pashaport, asë gjë, bëjde, kaluam një dhe. Dhe, po të tuk një qikë si ashtu, si e quditshme, e abditshme, ku ishim po erdo, në zetë. Por, gradualishtu... U stabilizove, po ti nuk studiove për teologji, më më duket. Qëllimi ishte për teologji, për të gjithë drehuan, asë njëri shkoj për teologji. Si të pesë që shkuat ati për teologji, asë njëri së përfundoj teolog? Asë njëri. Për qa u morën pësaj? Se cili degën e vetë. Almir, ti u martove me iraniane, apo jo?
Ta shi bëm një vit atje mësim gjuhe, pastaj na thanë që do hapet një radio. A jeni të gatshëm ju? Po jemi, thamë. Jemi që jemi. Edhe filloa punë në radio. 96 në shtapë radio të Erani Gjushi. Dhe vion të punosh atje, apo jo? Dhe vijoj të punoj këtu. Pra ti ke gati 27 vjetë që punon në radio si gazetar. Si është jeta në Iran? Ka komunitet shqiptar, Elmir? Komuniteti jemi këne punojësit e radios që unë i njof, po më të ketë edhe një ikëshu që u senjot. Se ka shumë martesa mes iranianve dhe shqiptarve, po që janë student në Evropa, po në Australia, po ku diun, që martohen dhe unë nuk i njof. Martohen atje dhe vinë jetojnë në Teheran pësaj? Edhe në Shqipëri jetojnë, i ke edhe aty. Edhe Shqipëri jetojnë aty. Të merë, në Shqipëri... Në përputhet qik gjaku. Po, mesa, mbaj mëndun, vlezrit e tu janë shpërndarë në vëndet ndryshmet botës. Ku janë vlezrit e tjerë? Ne jemi tre vlezër, i madhi është në Tiran, i vogli është në New York, unë jam këtu. Një në Iran, një në New York, një në Shqipëri, jeni shpërndarë. Vjen shpesh në Shqipëri, Elmir? Unë vi shdo vitë. Nuk e lë pa ardhur shdo vitë, se nuk e lë dëtë. Ajo është gjithë knajsia e jetës. Qëfar të mungon më shumë nga Shqipëria në Iran? Qas mungon? Mungon njerëzit, familja. Zakonisht ju keni një pyetje se a ke problem ti të integrohesh. Jo, dhe da të bëjë një pyetje tjetër. Rakia Skraparit, mungon? Ka Skrapari, po Skrapar, kam ikur që 5 vjetës kam shkuar më. Rakia. A, jo, se edhe asaj e këni gjithur anë. Mos më thuaj që, arroba që nuk duhet pys një ranë për alkoholin. E, kuptova që s'duhet të bëja këtë pyetje, po si e se jeton aty. Po, kur vjen të duket, a e ke menduar në njerë ide në rikëthimit në Shqipëri, Elmir? Po, po. E ke menduar? Po, të ashtë për një 2-3 jetë dalë pension, edhe e kam vendosu të këthejmë atje. Do vish këtu, në Shqipëri? Pensionist. Pensionist në Shqipëri, në bas 3 dekade shëtësa në Iran. Po, gjëja që së të pëlqen, pyetja që i bëra dhe Valentinit pak më parë, qëfar nuk të pëlqen në Shqipëri kur vjen, Elmir? Në Shqipëri nuk më pëlqen stresi që ka njerëzit, ajo humbja kohës që tha dhe i shoku, humbja kohës, stresi që ka një tsunami në gotën e qajt, e ben shqiptarë, këtën se gjithë bota e Shqipëria. E këtë e kemi? Nuk do të keni. E kemi këtë që mendojmë që Shqipëria është qendra e botës. Pasaj kur dalin jashtë e kuptojnë që është një vëndi vogël, pa në i gjë, i kuptojnë distanse. Po sa janë Shqipëri mendojnë që gjithë? Shqipëri njerëzit flasin gjithë ditën për politika, vëllë i kysë, vëllë i aji, ushit, kjo së ushit ajo. Edhe shioni, edhe në vla. Ti e shion, se ty s'ta kam valën, se ti e shion. Po kjo gjusë ma të keqës, po ti nuk i ke parë që rinë meren edhe kush do zgjidhet president në Amerika, po kush do zgjidhet në Turqi president, se po këtë nuk e kuptoj se që duhet. E madhe bendi, kjo të humbi jetën. Almir, të falenderoj shumë atëre. Falenderit, kisha Almir Gjakollarin nga Teherani Iranit. Ishte lidhja e parë që kemi me Iranin, nuk është shumë i thjeshtë. Almirit do pensionojnë në Shqipëri, si që të gjuat. Ne do kalojmë komplet në drejtim tjetër tani të Flutura Mazreku në Ottawa të Kanadas. Flutura, mirë mbroma dhe njerë. E aty duhet jetë mazdita tani. Mirë dita, përshëndetje. Flutura, nga cila pjesë Shqipërisi e? Unë jam nga Kosova, A je nga Kosova, nga cila pjesë e Kosovës? Rahoveci. Nga Rahoveci, aty ku bëhet vera, a që mirë? Sikësht, jam lindë, jam rritë Rahovec. Je lindë, je rritë në Rahovec, kur je zhvendosur në Kanada? Herën e parë, 1990, që aty uftës Kosovë, pasta jemi këshin Kosovë dhe kam ardhë me qëndru në vitin 2006, që prej vitin 2006. Pra bën rreth 18 vjetë që vazhdojnë tjetosh në Kanadaj e shtetase kanadeze, më thonë këtu që je këshiltaren qeveri. Qëfar do më thënë këshiltaren qeveri?
Qytetari në qeveri ka shumë definicionet ndryshme, po unë punoj për agjensin e shtëpimeve border services, kufitare, shtëpimeve kufitare. Po. Edhe jam analist evaluation analyst që me përpëtë bukë palisht të bjen analist e vjetësimeve të programeve të agjensin kufitare. Është kjo është puna jote, më thonë, është e vërtet apo jo, se ti e di që ne merremi pak me thashë theme në Shqipëri. Është e vërtet që je fejuar me një deputet të parlamentit kanadez? Është e vërtet. Ja, shikon që vinë thashë theme të Shqipëri edhe thashë theme të vërteta. Kështu që i marim vesh gjërat. Ku është deputet i fejuar, në cilën zonë të Kanadas? Është prej Ontarios, ofë të Torontos, është deputet në... qeverinë qendrore të Kanadas, federal government. Si e takove flutura? E kam taku në punë, se unë gjatë vite kam punu në parlamentin kanadez, kam të në këshilfare edhe në parlamentin kanadez, a i ka qenë deputet, edhe pjeshtë jemi taku në si shumë njerëz që takohen në punë. Jo, njerëz që takohen në punë është vëndi i parë, ku bëhen lidhje dhe njerëz në fakt në gjithë botën. Sigurisht. Çfarë të mungon më shumë nga Kosova, flutura? Mungon gjithë çka, mungon ajri i Kosovës, në gjithë mund të me dhe ajri në Kosovës është maj ambël, edhe përse unë e kam familjen në Kanada, familjen e kam gogja lartë, përse jeta ime ditësore në Kanada është anglisht sërësisht. Mungon më shumë të gjuha shqipe, me dojnë rrugë, me ndëgju gjuha shqipe, me shkun lokal, me ndëgju gjuha shqipe, ajo mungon më shumë të. Po kam përshtypje në Kanada ka një komunitet shumë madhë shqiptarësh, nga gjitha trojet shqiptarë, apo jo? Shumë e vërtetë, dhe duhet tjenë dhe kënë rrëzë 90.000 shqiptarë duke përfshirë Kosovës, Shqipërisë, Malisë. 90.000 duke përfshirë gjitha troje, dhe shqiptarë dhe Maqedonisë besojës, edhe prej tyre ka një komunitet. Edhe Maqedonisë, po. E festoni 28 nëndorin dhe 17 shkurtin? E festojmë 28 nëndorin edhe 17 shkurtin gjithdo vetë, në fakt e festojt edhe në parlamentin kanadez gjithdo vetë. Edhe në parlamentin kanadez e festoni? Edhe në parlamentin kanadez, zakonisht ka ndoj ndaj, ndoj event që bëhet për shajt ditës nëntorit edhe pavarësisë Kosovës. Flutura, po në Shqipëri, ka ardhur për vizit? Në Shqipëri kam qenë si refugjate, herën e parë, në vitin 1999, kam qenë në Durrës. Po? Edhe në vitin 2017, kure kam vizitu Kosovën herën e fundit, kam shku edhe në Shqipëri me familjen. Si du dukë, kishtë ndryshu nga 99-ta? Kështë ndryshu tërësisht, më do këshu me bukur në fakt këtë verë po martohem edhe po e marrës burin, edhe do të qkojmë Shqipëri me atribu Shqipërin dhe Kosovën, se ju mundu me atribu sa të bukur ajon, edhe Kosova edhe Shqipëria, po mundu me atribu. Jo, jo, këte këtë detyrim duhet a marrës pa tjetër. Ndryshë e thuaj ne kemi tradit, po nuk erdhe në shpinë e nusës, në vëndin e nusës nuk martohemi. Kështu që mere me zonë silet shofi Kosovën, Shqipërin, edhe pjesën e Malitëzi. Ai me zi për prejtë se ka në gjithë shumë për Kosovën, unë gjithmonë i pëtash për Kosovën, i pëtash edhe për Shqipërin, kështu se me zi për prejtë. Po vetë nuk ardhur asë njerë, asë në Kosovë, asë Shqipëri, e? A nuk ardhë ende, jo. A, po atere pas këtë detyrë që jo vetëm dhvi, po dhvi dhe dali i knaqur nga Shqipëria. Kështu që të sugjeroj të asjelesh dhe në pjesën e jugut dhe në malet e veriut, Kosovën e di vetë pasaj. Flutura, e me ndonë në njerë këthimin brapsh në Kosovë, pyetja e fundit? Po, nuk e di, unë e kam qef me jetu ma atë motën kur më stuaj kur, kështu që nuk jetë është të gjatë nuk e di jetë. Kështu që edhe mund tjetë një prej projekteve në të ardhmen? Mund tjetë. Varet sa du të apërqej burri Kosovën dhe Shqiprin kur të vitani? Kështu që prej ti do varesh? Kam i pëlqy, ja me sigur që kam i pëlqy shumë. Flutura, shumë faleminderit. Faleminderit për juve. Kisha Flutura Mazreku nga Ottawa e Kanadas. Ne do të kalojmë tani me Arbër Vullan, Zeland Nere në Auckland, por spotet publicitare dhe rikthejemi për një minut. Jemi rikthyer sërish në transmetim të emision të nëntin, seria e nënt e emisionit me shqiptarët në botë, dhe kemi një përzgjedhje sërish. Janë thash, histori, fate, ngjarjet ndryshme tyre, ka emigrant viteve të para, ka emigrant më të vonë, kemi qënë me Flutura Mazrekun nga Rauveci që jeton në Ottawa të Kanadas për një periudet gjatë kohë, me Ida Kokosharin në Gjenev të Zvicrës nga Durësi, do jemi pas pak me Lulzim Vocën në Finland, me Njan Fejzajn në Qipro të Larnakës, jishim me Teo Strakoshën
vlonjat i lindur në Korfuz, por me origin nga Dërmiu, që jeton një nga vëndet më të çuditshme dhe më të përmëndurat botës sot në Omi, Arabisë Saudite, pra punon me Almir Xhagollarin, skrapalli me origin i lindur i rritur në Tiran, që jeton prej 29 vitesh në Teheran të Iranit, me Valentin Markvugajn, edhe ai 29 vjet, nga Lezhë, 29 vjet, larg Shqipërisë, jeton në Adelaide të Australisë, ishim me Oriola Dalipajn, që jeton në Pekin, llogaritani përmetare, që është lindur dhe rritur, është rritur në Vlorë, por që jeton në Pekin, kombinimin më të çuditshëm që mund jesh, do jemi tani në lidhje me Arbër Bulën në Zelandën e Re në Auckland, një nga qytetet më paqtuese, më të paqta të botës. Arbër, mirëmbrëma edhe një herë. Mirëmbrëma, Blendi, faleminderit për ftesën. Nga cila pjesë e shqiptare vjen? Unë vim nga Gjakova, vëllindja ime është Gjakova, kam jetuar atje deri në moshën 15 vjeçare. Pastaj pas vitit 99, mbas luftës, kemi ardhur me familjen në Zelandë të Re. Arbër, ke ardhur mbas luftës apo jesh vendosur gjatë luftës? Mbas luftës, na pak më ndryshe familja jonë si disa familje tjera shqiptare, ishim në Kosovë, do më thonë Gjakovë, që gjithë kohës e luftës. Atër, kur lufta u krye, liria erdhë, ne vendosim të vinim në Zelandë. Në Zelandë, nana ka pas familjen, një pjesë të madhe të familjes vetë. Pra kishit kushërin që ishin vendos më herët në Zelandëre, po? Po, e kam, nana ka familjen madhe, dhe më thonë familja Gjara, ishte gjyshja, dy teze, dy daj këtu, që kanë ardhë në Zelandë, konat të ndryshme, po shumica në fillim të viteve 90-a, edhe atëherë pas vitit 99, kur mbaroi lufta, neve nuk dam mundësia të venim në Zelandë, të vizitojmë familjarët, por në njëjtën kohë edhe ta fitojmë rezidencën permanente në Zelandë. Si ishte impakti parë, Arbër, nga Gjakova në Zelandë? Nga Gjakova në Zelandë, thëm drejtën, në fillim në erdhëm, si që thash, për vizitë. Për vizitë. Të shenim familjarët, më tonë 36 mujë, plani ishte të kthejmë, vendosëm të rinim një vit, dy vit, dhe tash gati 25 vjetë, ja ku jemi. Të dhëmë drejtën, une, si gjithë shqiptarë që aftë luftës, e këmë prikë lirinë, edhe këmë darështë lirinë të ashioj, dhe më tonë mas luftës atje. Ishte mundësia të venim në Zelandë, erdhëm në Zelandë, për mu ka qenë, dhe mënyra jetesis pak ma ndryshe, këmë qenë 15 vjeqarë, shkollimi ndryshe, gjua ndryshe. Stili jetës komplet ndryshe. Komplet ndryshe. Unë isha, si thëmë, vitën e parë, vitit shkollor të mesme, isha e doja atë rinin shqiptare, tjetës tonë, dhe më thënë gjandin shqiptare. E ishte pak e zorë për mu të thëmë drejten. Do dhënë në raport me Gjakovën, jeta ishte shumë më nga dalshme në Auckland. Më e qetë, jo më nga dalshme. Definitivisht. Në dinamika jetës në Zelandë një jetë ashtuj, ndoshta është shumë angadashme se vendet tjera të zhvilluar atë botës, nga nëse ndoshta zelandez njën si popull ashtu, si tëmë ma laid back ose ma qetë, ma tolerant, edhe kjo normal reflektohet në mënyrën e jetesës edhe në karakterin atyne. Kështu që mu më ka mungu shumë ajo Gjallnia, Gjakovës, Rinia, Kosovës, në fillim. Po masaj me ko, u takua me familje tjera shqiptare, krijuam një komunitet tonin, edhe nisëm të integrohem, fillojmë shkollimin. Arbër, me se merresh në Auckland, më thot skeda që e punoj një banke, sa kohë që je në i punësuar, po? Unë e punoj, dhe më thonë, pas përfundimeve studimeve në 2007, kam filluar të punoj të banka të Zelandës, fillimisht në ASB Bank, pasaj në Bank of New Zealand, ku jam edhe tash. Roli im për momentin është Relationship Manager ose Client Director, që përfshin kujdesin e menaxhimin e korporatave të Zelandës. Në më thonë, kam 16-17 vjetë që punoj në banka. Qëfar është gjëja më interesante që ka jeta në Zelandën e Re? Për shumë veta duket si fundi i botës. Në fakt nuk kam më tej se atë nuk e ku shkon. Qëfar është gjëja që... Po është njerëzimi. Po. Njerëzimi erdhe njësë nga Afrika, Azia, Evropa, pastaj Australi dhe Zelandë dhe këtu paka shumë ndaloj. Shko është dishka unike për Zelandën, është që është vendi bukër, si që
shumë vetë din, ka ka plazhe, mund të them çdo lagje ka plazhin në vet, ka natyrë, ka gjelbrim. Mund thjesht mund ta bësh brenda ditës të shkosh në plazh, të bësh surf, pastaj vozitesh pak edhe të shkosh në male dhe për skijim. Kështu që mundesh. A ka komunitet the që gjetet një komunitet shqiptar dhe u stabilizuat me ta? Ka komunitet të madh shqiptar? Nuk mund të them që është i madh, ka pas para luftës komuniteti shqiptar që ka qenë këtu. Po? Edhe Zelanda ka bërë ndoshta pak më ndryshe, nëse jam korrekt, edhe një si Kanada. Në vend se të shkojnë të marrin si të them në refugjat në përkampe, i kanë kontaktuar shqiptarët të komunitetit këtu ku kanë qenë dhe i kanë japë mundësinë të bëjnë familje, siç kemi ardhur ne. Po. Do të thonë kur e kemi ardhur në Zelandë kemi pasat pjesën e tranzit jonit më të letë, se na kanë gjetur shtëpia të familjarë, na kanë marrë në shtëpia dhe ka qenë ma e letë. Atër komuniteti normal, e kemi komunitetin, është ma e vogël, po normal, gjatë vitit organizohen. A këthe shpejt në, Kosovë? Normal, qdo vetë. Qdo vetë këthe shpejt? Po, është vendin jemë, është vëllindja jemë, është mund të kundina mas mirë ti. Edhe pse këtu e kam shumë mirë, në Zelandë, po unë jam shqiptar edhe nuk mund të më hekë. A të mungon dhe çfarë të mungon më shumë nga Kosova, Arbër? Gjitha blendi, mungon rrethi familjar, mungon shoqëria, mungon gjua shqipe, mungon ajo mënyra jetesës ku ndoshta edhe kritikohet pakës nga ne shqiptarët, po mënyra jetesës sot për sot. Mungon ajo kur e thras një shok në orën 10 mbrëmjes, thonë shkojmë të hajmë diçka. Pa problem. A shu s'ka në Zeland, duhet a bukosh një javë para? Duhesh me agenda, duhesh me të kesh babysitter, duhesh këta, duhesh ato, kështu që atë duhesh të planifikohet ma gjatë, që normal, e mungon Shqipëria, deti Shqipëris, Zelanda e konë. Po në Shqipëri, vjen shpesh Arbër? Gjdo vit vjen. 25 vjet i vendos atje, gjdo vit vjen Kosovë, gjdo vit vjen dhe Shqipëri, pyetja e fundit, a e mendon ndonjëherë që të kthehesh komplet? Gjithmonë. Ai është synimi i familjes time. Në vitet e fundit më shumë se në fillim. Tash kam tre fëmijë të vegjël, normal gruaja, edhe për mua është shumë e rëndësishme fëmijët të mi jo vetëm të flasin ose ta kenë ndjenjen e Kosovës përmes pushimeve verore ose të Shqipërisë, po edhe të vinë të jetojnë atje dhe në mënyrë ta fitojnë ndjenjen të qenit shqiptar. Atëherë çka bojnë ata në të ardhmen është jeta atyre, po i kanë mundësit, e kanë Shqipërinë, Kosovën, Evropën, Zelandën, dhe ta zgjedhin vetë. Po e jemi ashtë t'ja ofroj. Ti e pesi tha Valentini, edhe ëndra t'i shofë me Shqipëri, tha. Kam 25 vjetë te, po ëndra t'i shofë me Shqipëri. Edhe ty të trazon Shqipëria në ëndra, dhe zonat Kosova dhe Shqipëria, flet. Nuk ka moment se nuk e menoj edhe nuk e planifikoj si t'ja boj. Unë shumë ngjajshëm kështu me Valentinin, që si flisë taj, si shpjegoj ke ato mendimet të mi janë shumë të ngjajshme, edhe po nuk është e letë se jetesa këtu e kemi 25 vjetë, kemi kryu një standart mirë. Është një qerek shekulli, është qerek shekulli. Ashtu, e t'ja kthesh shtëpinë në Zelandës nuk është letë, po me gjithë thatë, dëshira e me është kthejmë vendin tëmë, edhe po du t'a gjejmë mënyrën si t'a bëjmë. Arbër, falenderoj shumë atëre. Faleminderit Blendi. Nga Auckland i Zelandës së Re, kishim Arbër Vulën, janorët e parët në mëngjesit, kalojmë tani tek dy lidhet e fundit, Lulzim Voca në Finland, në Helsinki. Lulzim, mirë mbroma dhe njerë. Mirë mbroma Blendi, dhe për ju. Nga cila pjesë shqiptare je? Unë kam lindë Mitrovicë, kam jetuar në Prishtinë, në moshën 19 vjeçare, emigrova si shumë shqiptarë nga Kosova në Finland. Po pse zgjodhe Finlandën? Çfarë rrethanash? Si ike? Ka qenë shkurt si aksidentalisht. Po pse? Sepse na jetën që bësha në Prishtinë, shoqërore me kafeterit atë, jeta ka qenë ma dinamike. Po, me macchiato, me qef, me biseda, edhe? Kur iksa në Mitrovicë të Kushërit, ata Mitrovica, zona Mitrovicës, ka qenë atë ku
shumë e prekur nga, nga papunësia, se njerës që ishin që punëshin e trepqe, ata i dëpuan nga puna. Po. Edhe kështu që dilëshin, ka qenë njëherë, ka qenë Suedia, si top vend. Edhe pastaj, në javën tjetër kër ika, në pushime, në vikend, ishte u flitë këse Finlanda, apo merë azil, azilanda dhe kështu që... Unise! Unisa. Unisa për Finland. Po, edhe? Kur... Ishëm 27 beqarë, vajze, që unisëm me autobus nga Prishtina për në Sofje të Bulgarisë, edhe prej aty fluturua me aeroplan në Helsinki. Ishte aeroplani por që erdhëm me që kërkua mazil, praktikisht. Lëllëzim, po praktikisht makjato, kafe, muabetes, besoj se kishte në Finland, si që kishte në Prishtin. Po, asë nuk u bëjë hillah makjato, ka bëshinët. Edhe? Ato erdhën në fund viteve 2000. Ato erdhën në fund, edhe shkove u fute direkt në punë, ha? Edhe po, ne, une në Prishtin e mbarova shkollën e mesme si teknik i maqinerisë. Po? Kur erdha këtu, papi jon, i, që ishëm me dokumenta, me pasaporta Jugoslavë, atër kishëm drejt të udhëtojmë kudë në Evropë. Edhe u futëm këtu, edhe Finlanda ishte i vetmi ndërmë, ose i vetmi vend në Evropë që mërana 6 mujve në dhanë leje në qëndrimit. Qëtë që tani atë punë ku e kisha kryon e atë shkollën si teknikë i maqinerisë, ishte fështirë mu kytë se ishte edhe Finlanda ishte në atë krizën financiare në vitin 92. Aja Lama që ishte në atë ku edhe si shumë shqiptarë edhe une pashajtë që pohine për gastronomi përkësishtë. Edhe kështu, 32 vjetë aty. Lëzim, po, si përmarës, thot, me qëfar si përmarje merresh? Po, unë e këm pasë prej vitit 2005, si kafeteri të vogla, kafe ëmbëltore, tani e kem po edhe një farë restoran italian, ushqime italiane, kështu, me djallin. Po, kandidat për... Po, më falë? Se tash, fëmija më kanë rritë, tash, ja kom dhonë djallit me odhejs, me restoranin, e kështë që e kemi bërë. Ta shi ka ardhë koha që të pish makjato ti? Po, po, po. A po ta shi e në regull, ke dhonë djallin punoj vetë pi makjato, kjo është në regull. Lulzim, po kandidat për deputet si u bëre? Isha në pun, i kisha lokalet atje në mesin e Finlandës, po? Tri lokalet e mija dhe Finlandë është me teritorës sot Gjermonia, me popullësi është 5.800.000, po unë e pata punuën nga vitin 97 dhe në nga vitin 93 dhe 97, pata punuën si në qeveri krajinore, se atër Finlanda ka posë 13 krajinat. Po, rajonet, po. Po, edhe po ta rostin atje më taku me shumë njështë politikaj, për shumë, edhe tani në shoki imi ishte bo këshiltari ministrit pundet jashtme, atër që ishte, tash është presidenti Finlandës, Aleksandr Stubi, edhe këta janë shumë thjesht, edhe Aleksi më kishte marrë dyherë në telefon, unë e isha një takim, edhe më kishte lonë porosi që për qashtje sigurie nuk mund është më më thirë prapë, unë e të thras, edhe kështë, unë tha që kisha po sef me konë në radhët partist konservativet Finlandës si kandidati pjesës mesit Finlandës. Po, dhe ti shkove kandidat për deputet? Edhe tani unë thashtë do të mendona, unë thiri prap dytër herë edhe në atë herë isha të me duhet të folë me Aleksin edhe thasha, kur shkja mune që mund thirë ministri pundit jashtë edhe thashtë, okej, thashtë unë jam në rovët e kandidatve edhe tani kandidova për deputet. E nuk fitove, a? Jo, vetëm fitum dy vene, aja zona e mesit Finlandës ku isha, për herë por, nashta ka qenë edhe ndi me vogël e emja, se unë e kom pas shësnit madha kje në mes Finlandës, Finlandës, zakonisht se kop, a ne lak... Me aqë kafe nesa ke pas ti, normal që do kështë shëqërit madhe, se gjithse cili ka kalu në jërë kafe, për të pi. Edhe kështë që i fitum dy, u bënën dy kandidat
Lulzim, te kafja që ras në njerë kur vinë finlandezët? Kafën e kanë pik dëkë finlandezët, nëse thue për jetën kafe papore, bëhet radha ku e diku. A vjen shpesh në Kosovë, a këthe e shpesh? Jo vetëm Kosovë, edhe në Shqipëri. Edhe Kosovë dhe Shqipëri? Po, edhe zakonisht tash, masi ju rritë vija, po kam ma shumë ko për me... Më morë tani edhe pak me shësnije, me kumpru edhe në Shqipëni, edhe në Kosovë, shumë biznese finlandeze që kemi nejtë. Edhe finlandez, po edhe shumë indis, kanë qenë vitin e kaluar, ishim me indian. A e mendon në njerë pensionimin në këtë zonë? Pa tjetër që po, si gjithë parafonësit e mi që... E ti e be, Almiri e kishtë ndarë mëndje, nga Irani tha, në Shqipëri dhe dhe mbyllë pensionin, që gjithë ti e kësi ide? Edhe one nësë mja zoti jetën, po, pa tjetër. Lulzim, shumë falemderit. E falemderit të për ju. Lulzim Voca nga Helsinki, Finlandës, si përmarës ish kandidat për deputet, do kalujmë lidhin e fundit e Njan Fejzaj nga Larnaka e Qipros. E Njan, mirë mbrëma dhe njerë. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Nga cila pjesë shqiptare e? Unë me origin jam nga Malakastra, babi, të bënë thëmë. Po? Mami është Tironce edhe unë Tironce, në Tironë ka blinë. Po si dolen Larnaka Qipros? Në Qipro nuk ka dhe një komunitet shumë madhë shqiptarë. Ka, po janë shumë pak, edhe vërtetat gjithata nga këtu e kanë ardhë nga Greqia. Po, janë kryesisht komuniteti që janë vendosur njerë në Greqi dhe nga Greqia janë transferuar në Larnaka. Po, unë në 99 kam hingë Shqipëria. Në 99, paske 25 vjetë i kur? Po, 25 vjetë i 6 ditë. 25 vjetë i 6 ditë, po si i ke? Me autobusë. Me autobuzë e marvesh, po dersa i paske numru ditët majtë undës paske nartë. Jo, jo, e përtejtë dhe se i kam këto me ditët, me detajet, me orët e me këshu. I mbaj më përdaj. I ke në Greqi fillimisht? Po, isha, kemi ikë me vizë, më kam qëtë pasaporte e babi. Ikëm në Greqi. E pasaj u rritë i qikur edhe gjithmonë ka pas qef me bredhë. Po. E vajtë i gjirë dhe në Suedit e kushëriri në 2004 për vitën e ri. Dhe si përfundim, pas janë 6-7 mujë, u shpërngullë atje. Në Suedi? Po, në Suedi. Në veri të Suedis e ishë një qytetë. Po në Greqi, në Greqi e njanë, në qarë zonet Greqis ishe? Athin, Athin. Në Athin, nga Athina shkove në Suedin. Cilën pjesë Suedis po më thoje? Në veri të Suedis është një qytetë i vogël, quhet Luleå. Unë e quja Honoluleå. Se aty ishe në fund botës ishte. Në fund botës, kushe disa aftot ishte aty? Po, ka që 22 gradë, 27 gradë, shu ishe normale kjo të më dhe. Po, edhe? Ty, do më në shprëngullë atje, unë të kushërin të mi, edhe hapëm një restorant atje. Restorant italian, besoj? Normale, di edhe. Shqiptarët i këtë gjithë restorant italian. Edhe? Normal, restorant italian, edhe aty u... Mësovat, edhe gatimo nuk dhja si gjo. Dhe më në dhja të bërë gjerët ato gjerët e vogre që gatujmë gjithë njerësit. O pëse mo, e hape restorante dhe gatuje vetë u shqim italianti? Kushëriri ime atë është marë gjithë jetën. Ka pas punu aty të volë, gatë dhe se të kohë kërësaj. A, kështë që ti vetëm e ndimoje? Po, në fillim, unë vetëm ndimoje, pasaj fillove, po... Qa gatove pasaj vetë, kur fillove? Po, në basi jave pizzat, bëja pizzat, pas e fillova të meresha për makaronat, të bëthën, tonim spagetti, këto, e, më pas ka fillua la kartë. A, fillove pasaj komplet, po mirë, i pëlqenin klientët ato që i gatuje? Po, më, po, vetëm se vini dhe italion, për shumë, në thoshin në italion, po, qokjo karbonares, ata i hedhin edhe gjërat të qëdiqme, e, dilu zivi, di, të gjërat, e, i hajnë me gjërat të qëdiqme, dhe, më, që ti bëjmë, kësh Mishë, për shumë, me edhe pilin në që ishën qumështë. Mishë? Qumështë? Që ti e përshtate restorantin italian për stomakun suedez? Jo, e vërteta ishe komplet ndryshën nga restorantet e tjerë italian që ishën aty. Kishte më italian, përënda. Ishte më italian. Edhe pasaj, mas qëndrimi suedi, qarë bërë? Pas dy vite që ikë nga Suedia, u ktheva sëri, u martova atje në fillim, në Suedi. Me suedeze? Jo, me një greke, po? I kam njofë në Angli. Edhe u martumë në Suedi.
Edhe si përfundim, erdha më pas në vajtën Greqinë e një 6 muaj edhe më thirri një person tjetër këtu në Kipër. Më tha mua, do vish më të... Më falë, po në Suedi sa vjetë që ndrove? Gati 2 vjetë. Gati 2 vjetë. Po, edhe pasaj, për një personit thirri në Kipër? Po, një Kipriot, më tha mua, më dimon pak se Kipër deri para 2-3 viteve, për shkak nuk ka pasur kazino, nuk lejoje. Po. Kazinot, edhe... Më thiri a i më tha mua të ndimon pak për të hapim një online kazino, e tha. Edhe si përfundim online kazinoja ishte italiane, nga disa italian, edhe kush do ishte a i që mund të flisë me italian. Edhe si përfundim vajta unë. Ti jo vetëm flisë me italianët, po dhe gatuje si italianët, ti ishe i kompletum të mamë. Po edhe? Nëse mo erdha këtu unë, e thash do rinja 6-7 muaj, sa të hapim ato gjonët. Kazinot online. Po, unë dakord isha back office edhe jam marrë domethënë me krijimin e gjithë kazinos online për në Kipër. Edhe si përfundim, ishë bashkëshortja ime, domethënë ajo Grekja, ka studiuar për psikologi edhe gjeti punë këtu. Edhe ngele në Kipër ti? Edhe ngela këtu në Kipër, unë, edhe këtu jam kopa domethënë. Sa vjetë bësh në Kipër tani? 17 vjetë. 17 vjetë në Kipër, në Larnaka? Jo, për pa e rria në kryqitet, se unë gjithmonë në kryqitet. Nikosia. Nikosia, por nga që ka shumë trafike, kështu gjonës, si përbëndim e erda këtu në Larna, ka se shë edhe ma afrë detin. Ka gjemë më të bukur, për të qoqë mjës. E të qovërsh detin? Nuk bët? Nuk është gjesh më fantastike e botës. Nuk bët gjemë e bukur. Qoqë mjës, qoqë detin, nuk bët, është e sigur. Edhe në brëmje kër përëndon djeli, edhe prandaj ashtu njofta edhe gruan që do më bashkëshortën time të dytë që kam tani, me këto perëndimet e bukura. E po mirë, ti që nga në kulmin e romanticizmit, e nise me të ftohtë në Suedi, po e mbyll me perëndime buzdetit në Larnaka, e ke perfekte. Êshtë edhe vapë, shumë vapë këtu. Êshtë vapë, që po është në qikë vapë. Sa zbretë në nga aeroplani, ku që vjen për herë partë, thotë, bom, që ka ndodhë, thotë. Varet kur vjenë, se unë që kam ardhur në verë nga Shqipria njësoj më shdukur, jo në i vapë më e madhe. E varet, varet. Po të kapi djeli i dhërmiut për shëmbull të përvëllon njësoj, po të shkosh. Po, po, e, okej, varet, varet. E në janë, në Shqipri këthe e shpesh? Mundojmë të gjitho vitë, më përpara vje në verë, si përgjësi shumë njerës, në rria 2-3 javë, po tani ka fillu verë aty, bësh bërë, ka vinë shumë turiste. Edhe bodi qik rëmuj, kam fjallën. Jo, këtë veri ishte shumë rëmuj, biles. Nuk shapa në erë Tiranën që më shumë fliste gjuhuaja se Shqip. Po, po, edhe gjithë blogger në YouTube e këshu, që kanë shku gjithë në Shqipëri, u dojë që shkonin, thoshin, gjithë flasin vetëm gjuhuaja. Gjithë flasin janë të huaj, dëmë, shumë turista, shumë turista. Edhe si përfundim tani, unë, do vi mas një muaj, do vi prapë. Pra vjen këtë kone ndërmjet me jo në kulmin e verës, si që se thartë për para. Po, tamë, tamë, do vijë në basë një muajet. E në basë mund të vjetë nga nëntori, djetori, e rikëshu. Ka ndryshu shumë Shqipërinë nga kur ke ikur ti? 1.000.000%. Merë men, kër isha tani në... Par një viti, kër isha në prill, doja të shkoja në kombinat e varezat, edhe vura GPS e bakit. A, e pas ke ngrënë. GPS-i mundë të qëqunë Bosnje. Jo, e më nuk qëj Bosnje, ka të dërë këshu tamon që farë nga shi jaku, andeje dhe tolë dhe erë. Po pëse të duhet GPS-i për Tiranën? Apo ke fillu? Jo, jo, sepse ishë ta i zogu i ri, zogu i ri që aqyët, ato të rrugët e reja, ato papadet e reja, se kisha i den nga qkoja. Për vajta në orën 2 njësit, aty në hotel, edhe u qovëm gjithë që të shkoj atyre dhe thashun, në do jikit anë i thashun. Edhe vura GPS, e më qojmë, qojmë të mom. Edhe ti e njësur me stil përëndimor, Shqipria këto i ka, koma pak manuale, jo ka i digitale, duhet ndalosh pysësh. Ne, nëjse, mirë, mirë, që prapë, po e pyte dhe thot aji, po sa vjetë këja shtetit, qa bot i e shtetit, jem artu, sa kalamoj ke, dhe vënoj e shpëte. Sa lek fiton? Ate, e normal, edhe paset të filloj që të thot, ne këtu s'kemi me hongër, e këtu, edhe këtu, edhe taf ma qarë liku. Qarë së të pëlqen, jo qarë të pëlqen, për qëfar së të pëlqen më shumë nga Shqipëria, e njanë? Po, thash, ato, vetëm taf ma qarë liku nuk pëlqen, fari, vetëm me u qa, edhe me u marë që merën me gjona koti,
humin kokot. Mën, si që tha dhe Almiri, shpar ke plasin për qa do votohet në Pakistan, qa do votohet në... Meru vetë me punët e tuja. E bë, është e vërtet kjo, merën shumë me punët e tjerëve, është një megjithatë ka ndryshuar, se ardhja e turizmit dhe ka ndryshuar goxha këtë vit. Po, se... po, edhe gjua e kam fillut me... A, edhe një gjë tjetër më falë, plerat. A, edhe ishë problemit më shumë, ke shumë drejtë. Pra martu me bashortën ti me tani, po? Që kam 10 vjetë, është nga Ukrajina, kur erdha aty, kur e pa për herë të parë, dhe më thënë, tha, ue, po pëse s'ka hyrë Shqipëria në Komunitetin Evropian akoma? Me thënë, që ti bëjmë? Kur e ishe natë, dhe më thënë, po? Dolëm aty tek, në Tiranë që u knoqëm, edhe pasaj ditën tjetër në gjesë, a tani e kuptoj, ka shumë plera. Ka shumë plera, dhe. Pak është një nga problemet e kemi, gjithë përpjeket i po bëjmë, po prapë me plerat kemi problem. Plerat janë sa problemi qeverisë, aq problem dhe edukatës qytetare. Unë besoj, e normal që është dhe qeveria, po edhe edukata, njerëzit, i hedhin, ku do që tjetë. Hedhin, është problemi matë. Pyetja e fundit dhe njana, e me ndonë në njerë këthimin? Sigurisht që po, dhe më thënë, por jo tani, kur dalë pension. Kur dalë është pension dhe ti? Pra gjithë pensionit pas këri rezervu për Shqiprin? Po, dori 3-4 mujë në Shqipri, 3-4 mujë në Ukrajin, 3-4 mujë këtu. E po normal, se ti prap në vënd me djelje, se ka shumë që jetojnë në vëndet ftota, ata e ndërrojnë pension Shqiprin për arsyet motit. E di që në Durrës, për shembull, po të shkosh për një kafe paraditeve të punës, janë ditë pune, mund gjesh më shumë pensionista italian, që meren me thashëthe me njësoj, edhe më qikë më shumë se shqiptarët, se sa shqiptarët. Sidomos ata nga jugu i Italisë. Po, se e kanë më kollaj, jetojnë më mirë edhe me kostë më dulët. E një anë të falenderoj shumë. Notën. Kishim Enian Fejzajn nga Tirana, jeton në Larnakat, Qipros. Ishim sot pra me 9 tëftuar edhe njerë me hartëm për parës të kalojmë në spotet e dyta publicitare dhe në pjesën e tretë, me Flutura Mazrekun në Kanada, në Otavat Kanadas, nga Rauveci, me Ida Kokosharin nga Durrësi që jeton në Gjenevë të Zvicrës, me Lulzim Vocën nga Kosova që jeton në Helsinki të Finlandës, me Enian Fejzajn që jeton në Larnakat, Qipros, nga Tirana, me Teo Strakoshën, pra nga Vlora dhe Dhërmiu që jeton në Neom të Arabi Saudite, me Almir Gjagolarin nga Tirana që jeton në Teheran të Iranit, me Oriola Dalipajn nga Vlora po them që jeton në Pekin, me Valentin Marvukajn nga Lesha që jeton në Adelaide të Australisë dhe me Arbër Vullën nga Gjakova që jeton në Zelandën e të Oklandit. Unë i falenderoj të 9 tëftuarit, natën e mirë dhe mirupafshim, falemderit gjithve për lidhjen, ne do të kalojmë spotet e dyta publicitare dhe do të shihemi në pjesën e tretë. Për më shumë se 50 vite, çdo mars panairi ndërkombëtar i Berlinit vijon të jetë një rrjet i rëndësishëm i industrisë së turizmit në gjithë globin. Panairi ndërkombëtar i turizmit në Berlin vjen sot në një edicion me më shumë se 10.000 pjesëmarës, ndërkohë që në nisje të tij në vitin 1966 numëronte vetëm 9 ekzibitor, mes të cilëve edhe vetë Gjermania, Brazilia apo Afganistani. Oferta turistike të vitit 2024, vende dhe kultura të ndryshme, ku secili synon të marrë një pjesë të turistëve që lëvizin në glob, në një kohë ku sipas organizatorëve, turizmi është duke shënuar një boom. Më shumë se 5500 ekzibitor shënuan panajirin e vitit 2024, ku shtete dhe struktura turistike edhe njëherë synuan të forcojnë ofertën e tyre në takimet B2B me qëllim lidhjen e kontratave për sezonin e ardhshëm. Shqipëria prezantoi këtë vit në një stend të përbashkët me gjithë operatorët turistik dhe me një seri aktivitetesh ku përfshin disa nga bashkitë kryesore të vendit. Ndërkohë, për vitin 2025, vendi ynë do të jetë host country, apo i ftuar i nderit në këtë panajir, dhe është konsideruar nga organizatorët si një vend me potencial të madh në fushën e turizmit. Për te entuziasmit që krijon kjo lloj pamje, më e madhe është përgjegjësia që ndjen. Është përgjegjësi sepse shikojmë që pritshmëritë për Shqipërinë janë gjithmonë e më të larta, por sidomos është përgjegjësia që ne kemi në raport me vitin që fillon
nesër, që do të thot 2024-2025, Shqipëria ndërton një program të plot një vjeçar për vendin e nderit këtu në panajirin më të madh në botë të turizmit. Shqipëria ishte në të gjitha fletpalosjet, revista dhe kanalet e komunikimit në çdo cep të Berlinit, në hotele, banaqe apo në të gjitha pikat komerciale. Me sloganin Albania All Senses, Shqipëria ka ardhur si një ofertë që sjell jo vetëm destinacionet natyrore, por edhe pjesën e trashëgimisë kulturore. Ne prezantuam Tian, kalendarin kombëtar të eventeve, si një pjesë kyçe e promovimit të Shqipërisë turistike, që turistët e huaj të ndjejnë, të shijojnë, të dëgjojnë të gjithë bukuritë e Shqipërisë mikpritëse, të agroturizmit, të kulinarisë dhe gjithçka e tjetër. Gjithashtu, sipërmarrësit shqiptar ishin pjesë edhe në pavionin e turizmit mjekësor, si një sektor në rritje dhe me kapacitete premtuese. Mes vendeve që prezantuan ofertën e tyre turistike, ishte edhe Kosova. Oferta jonë turistike kryesisht dominon produktet në tri shtete, ku përfshihet Kosova, Shqipëria dhe Mali i Zi. Ajo është një ndër produktet e cila tërhes turizmin evropian shumë. Ndërsa një aktivitet i përbashkët i Agjencisë Kombëtare të Turizmit në Ukrainë dhe sipërmarrësit shqiptar Drita Ngremi solli në vëmendje rëndësinë e zhvillimit edhe të atij që konsiderohet turizmi i kujtesës. Drejtoresha e Agjencisë së Turizmit në Ukrainë tregoi se tashmë janë duke i dëuar një hartë të vendeve më tipike të prekura nga lufta për t'i kthyer në site të vizitueshme pas përfundimit të saj. Our memory is still fresh of this war. We are trying to fix it and to put it into the narratives and memorials and routes that later tourists also can visit. Mirë do ishte që të ishte një pikë nisje për ndërtuar një zinxhir të plot në të gjithë Evropën me site dhe me zona turistike të kujtesës, pikërisht për të mos harruar kurrë. Me më shumë se 3200 gazetarë të akredituar nga 103 vende të botës, panajiri ndërkombëtar i turizmit në Berlin ishte edhe një herë vend takimi për politikanë e diplomatë nga e gjithë bota, sipas të dhënave nga Organizata Botërore e Turizmit. Numri i turistëve në botë është duke rikuperuar situatën e para vitit 2019 dhe nga janari deri në shtator të vitit 2023 në gjithë botën udhëtuan më shumë se 975 milion turistë.